Zoti inshallah këtë ata të gurbet qartë, ata nanët tona dhe vajzët tona dhe motrët tona që janë në gurbet, nasip inshallah Zoti ja ban që gjithmonë me musliman të martohen. Zoti inshallah i run që mos martohen më, Zot Allah, që kemi zatëm edhe informatat tonë, prej tonëve, prej njerëzve që i njohmi, një e jona është martu, njona me francez, qëtëra me shpanjol, qëtëra me të anglijës, njona, qëtëra me gjerman, kjo është haram edhe rëtësisht, edhe kur halal mos i kort ati babe, në qovë që e disë vajzët i ka ashto dhe alarri aqe. Hajde vlajmir, ha buke kryp këto në gjimë, truq, në një sahan, me në qatë sahan që po ha unë edhe ti ka me t'lonë me hangër, ha buke kryptërsh me mu, ama ruj e vlatë të tu, ruj vajzët e tua, dhe ruj gjemë të to, mos t'humbin, se zatëm ne si popël në ta troje, na ja kemi pa sherë një shpërngulljes, gjithmonë, si që t'filloj shpërngullja e Turqijës, shpërngullja edhe në përvendet arabe, edhe në Siri ka shqiptarë, edhe në Siri ka pitonëve këto, prej Kosove dhe prej Shqipërije, se zatëm me u paskon këjtë ata sot këto, nuk kishin lujtën të atonë. Ndoshta me neve, se në ma pak jemi. U paskon kalabalot, ndoshta ne kishmi marë në përkant. Ama tu hikën, tu shpërngull nga nja, ja kemi pa shërë njësaj shpërngullje. Zotë inshallah, qëllëve në uzon, ja, robë dhe lalimi. Erë kohë,